Kush janë ato femra? A, po, ja që të mirë e ki. Jo, të mia nuk janë ato, janë të babës. Ja Jo, i katër ka gra, marrë- katër gra i kanë ikë. Po, A ka i ka kallzu? marrë vesh për ato gratë, ato femnat Të që ke flekt pas. palanta, alo është në herë, o ire, apo. Ja, a unë s'kum fol. Jo, ma nuk i fol. Ja, nuk kum fol. Kush t'ka kallzu? Zoja. A me she, nona i ka kallzu. A është e vërtet, sti? Qesti që kallzon. S'është e vërtet, po thot. vërtet. S'ka Nuk pas, është. s'ka pas kush me kallzu, non, ti ki fol. Po ku e di unë me kanë ke dal, ti ku e Jo, di re, unë? apo, bes, ti- Kur e kom ti me Ti atë mos tani, femnën? Ti të ke funit edhe ti rre këtë tushin e qesum jashtë. Jo bre, Ha? jo. S'po du. Ku ke pa unë ty që e qes djalin për ty shembull për shtëpi. O edhe djalin edhe E. nusën dët. Ciao. Stiqin e Mirë. boj. Po ty mo, unë kur që të surat, kur nuk kam e ta posh, ki e ka thjot. Mos e të pickoj apet si poshtit. Mane se gjëna, mane se E kum gjëna, picku mane halel. se gjëna. Qëre t'ja lona stiqit në ta plesh nën këtë farë pune pak. Shtet qa po Qa po thu thu ti? stiq? Po? Edhe hesti, ha? E kryti me tushin, a? Mo, mos, U mos dojte! ndaj me tushin të lutem. U Mos, do me ty. A mos. mo bre! Pse bre? Ba. Ju keni bo plek. Me në edhe i herë mirë bre. Ma, ma, a. Kur heqa? Ju e keni bo plek. Ha? Ju bre, hani, hani, ju me nëni apet. Mos më mërzit. Qëre, këta në të bojnë çka dojnë mes vetin. E vërtet. Ti e ki derën qelë dajnë. Gjithmonë. Gjithë e ki derën qelë. Gjithmonë. Ti je dosht të jemi vërtet. Kena me ungër buk me pashtet, mos tanin. E, Qëre për thirë vllau. Si që atë përshëndesun e ty pra. Hajde zemra e me shihum, e nihum, të pres kys me të vijun atje dole me pim ka një kafe, Rea Bobs, ish Rea Bobs, se Të tash dua ti je shumë. ish mo, nuk je Rea Kja mu po Bobs. prap. Tushit, a do me thot tushit tëng? Hajt shki ka thjot. A do me thot tushit tëng? Po shkon pa u përshëndetur, a? Po. Hajde se kënën tushit tash pak. Po shkon pa u përshëndet. Shqitoj balkonin e qaj me lot, qaj me lot. Qaj me lot. Për ty, Mosha. oj mosha. Tarara. Ra ra tarara tarara ta tarara ra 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 ra. Tushi Bobit. Që që është e fjolla, o feta, o feta, as me neve, as me ata. A përse, Boba ko gruti, s'ki! Aha! A, kemi të vet. E kuptova të vërtetën, nuk e dua më këtë jetë. Dikuj që ja. fala jetën Më ka lanë mua të shkret Duro zemër, duro zemër Ti duro Krejt hallall ja kisha ba Krejt hallall ja kisha ba Me u kthy qysh po vuj me m'ba Duro zemër, duro zemër, ti duro Krejt hallall ja kisha ba Krejt hallall ja kisha ba Me u kthy qysh po vuj me m'ba Kisha vdek, o kisha vdek, sot kurban ju kisha ba Le të kthehet ajo vet, dora e saj o mu me m'vra Kisha vdek, o kisha vdek, sot kurban ju kisha ba Le të kthehet ajo vet, dora e saj o mu me m'vra Kush? Kushi? Kush? Hej! O ti, a po vjen me hongër buk? Buk! Ani hajde një çaj. Ani hajde du gurabia. Do të omël dhis. Ani do të omël t'lopës. Po hajde o bir, hajde mrena, hajde se u mërdhin ne. Hajde se nuk kam pare me të çu tani te doktori. O ti djali mos më shti që atje poshtë me të ardhë. Të jep gunia pare tyve. Mos më prek në guni, nej. O tush edhe... Desha me të kallëzu diçka, po hiç s'po të kallëzoj. Ki nevojë më kallëzu kurgjo hiç. Amo është për çikën e gunisë. Oj zuj! He! A mu ka tërë që ajo ka qkit? Po, jo! A? Mos thuj! Nuk të ka tërë se tash ftoft, Halil. Këqyr më doket nashta e kum qitë për mish për në tenxhere më Ka qkit e për mi në tenxhere e kështia? Jo, e kum qitë për mish për Po! E tenxheren e kum qitë për mi kapuç dhe për mish për Për mu ajo ka ka, pegullot. ajo ka ka bo palacin ka qkit Po ajo? dhe qyfte. A, budol, o budol. O tush hajde se kena qyfte. Nuk du bre non. Aj, hajde se kena pleskavica. Nuk du. U plaq, deksh, son të deksh që më zdoj, dush. Ndash ha, ndash më sa qëre një herë. Alo, e zuj, nuk e di ku e ke lonë hiq. O, Halil, A, kuku, a e gjete a? veç pak se që jam të e këshu ku të cila tenxhere bre. Ajo tenxherja që e ko kapokin e kuq edhe këne është e pink më duket. Jo që ka ka tërë, Po? po ka ka tërë. Dilëm jashtë bre, që më ti po më vje këtë mrena. Nal, nal. Shka tu kanë kuqët, më së më thuj kikojt. Nuk kanë burrin on. Jo, më Ka ka shparte. tërën. O, o voj, për të Vo, gjetu. nxej durt, nxej durt pak, nxej durt. Ka marrë ftoft verë. Që sa mirë tu ka e kurus. Qu? Prit, veç pak. Veç pak. Ha pi nxena burrin, a? Jo, A, le mu të ftoft pak ftofët. se po ma nxen kry. Po, për ta nxenë Ma kry nxenë tani kry. të djek flokët. Qa ki ti rëqebull që s'po vje mrena? S'du më mrena. Qa ki ha kisha më bëj? E qa po mre me hum për pjesë? E luta, thash, hajde me pita omël të dhis, nuk deshte. Hajde ulëm, ulëm, Hajde, ulëm, thash, ulëm në pushimore, Thash, shembull, na hajde mujna me mu ulëm hongër. pushimore. Hajde, thash, me, ka dal, se e kena qitë keq. Thash, hajde me hongër gurabia, tha jo s'po du. Thash, hajde ani pita omël të lopës, tha jo s'po du. Thash, ani hajde ha, thash, qyfte, ko, qyfte, Po. nuk deshte me orë. A syfte s'po dënë ti, a? Nuk du kurgjo. E qa ki e birë? Kurgjo s'kam. Fshije të qyrat kanë dalë qyrat. E pse shka t'kena bona? A? Ani ti bile më s'ullon heq. Po dhe a kena fajna najsen? Ti e Jo, ki faj. s'kam kurgjo, Halila kam fajna najsen. Ti ne? njëri ma i pafalshëm Mi- në ma i rruzën pafalshëm jam, toksor edhe jashtë toksor. Po, Do me thonë ti pe atyne jashtë toksorëve je ma i miri. më e mira. Ma i mira je. Ma e mira. Qa ashtu është? Shumë e vërtet. O edhe I ndryshon. Se Po. ma e, ma e, e edhe I Ti do me thonë je me ndryshon. i. Po, me I U jam kry. une. Se Ma me i miri e i je. bjen mi thonë djemve. Po, Për shembull ti je ma e mira. po, mu. E mu do të ti je ma i miri. Po, a pishe nona jote birë që din Po, po. gjuhën zanore dhe Dhe bashkëtinglore. bashkëtinglore. Falje, do të ditë shumë. E qa mu ti kje birë? Qyve shka mu ti ki, po ti aje budall, me baba shko për Me edhe. pethu po dollë. Mo, mo, Halil. Ti, sllav! Ej, qysh? Çka mund t'i ki po më thush? Po, Shllag? cell. Cila grua që kjo që e lëshova? Shko E- për juve dyve. Që kjo është masha. Po masha, po, po, e sata. E sa ta pi bjen besh? E teta tre. Po. Në klasën 8 në 3. Po, e të dhe treta. O ti Aran, Ha. edhe këto lëshova shko për juve dyve. Nuk e lëshove, po ti kjo mut. Po, vëlla. Të Po, ju- lëshoj. Ju, Pi vjen i notë me kallzu. kallzu. Unë e kam, ajo s'di që shka nejtë i tash. Alla hile. Po normal. Çfarë bobi çfarë none ka pas që kë? Shka s'm ka thonë për këto? Edhe kë? Boba jam be Prit, po të prit. baj, me qitë e ka rri Po. këto tri herë në ditë. Nejse, Po. jo me qitë u konë pak më e trosh edhe e hekrit. Po, vëlla. E ka rri që be po të baj u dashke me lkur dhënve mi pështjel për mi kalu. Edhe sh, kejt sene shka mi kanë thonë për këto, kejt ja kanë qëllu. Kanë thonë, jo është Hajn. hajn, jo Është, është nuk punon, Po. jo është laper, se ishin shkojnë ka, I kanë kallzu për mua edhe gurët e me e gjafë që i luj. Po, për kejt çdo sen punë si kum besu. Nuk i kum besu. Po që s'nu ka dalë. Që ashtu ka dalë, po si kum besu edhe sot nuk i besoj. Pet nuk beson kjo. Nuk i Bashkë me besoj. këto i kena shku, i kena lu gurët Tash e me ajo e gjafë. vetë është budallic. Pse ajo më, më besu mua për ty? Tu shi Nëse, bobit. nëse dën Je ki dikush, rajt, më je ki shilegoj, nëse dën dikush, nuk i këshur këto sene Je hiq. ki rajt. Nga, A, Majmon. Se kum rajt, kum kallzu drejt. Ky u Bire kon- baba. Ky u kon një mision i cili, dhe, me dëgjoni mua, Ajo të një që më thot. ky u kon një mision këtë me atestu mashës dashnim për ty. Po. Masha ty s'kish dasht hiç. Po, po, Ty po. Masha kish dasht me ta marr tan këtë pasuni këtë Po, qyre. po, Qyre po, pa pasunie. Po, A i zatën gati ta morr? Po, ta morr. Se na qiti be atje poshtit, shtëpia dy kotëshe u kon. Bolle mirë, E u kon. mirë me bloka, e Kuq, mirë e tane, plus. po blokat e kuq. Para meno me pas shtëpi me blokat kuq. Kanë e merr. E Merr ti hamomin e hamomin. hyrës. Po, se ta shet ty besnik Mund të me morra besi. narve qëne. Ta shet besnik besi ty Sa apet atë shet shtëpi. valla besnik besi. Ç'ke mirë për pit pitak. Ku ku me diti kush o besnik besi. Me zullum. Me zullum? Po, po me zullum, hamomin O e hyrës. Halil, Ha. e kam një lajm të mirë. Hajde për hajde ku. U lëshu qeshmja. A u qkria? U qkri. Për me u qkria? Ket i ka pas që ky jeleki jam që e kom lu ëne, i ka pas këtu që a peshe. Mirë, o fort. A pishe edhe qesh mja u qkri. So ke masha këtu s'qit gas uj. Po, ket ajo i shkon të na bë që të farë dreqni lokne. Tushi bobit, nuk e shko rëb për ty, edhe e kum dit, pasha zotën anabone meq me arusha. Po. Dej sot nuk i ka bo vaki njirit gjallë në rruzdrin toksur edhe Po, jashtë toksur, po, se po. mu martu me arush. Baz mirë në kom miq, po si shka të këtë këtu pa Po lidhje. çfarë i miri mish të birë, kur më ka ardhë ai, djali mingjës nusës minji edhe moca erdhën. Po veç, ishka problemi që ti u dashurove në Po që dashurova o qenë, po Po, dashke me t'i respektua ta mund ta. Në dreqin, në stiqë. Nëse ata bëllë të mirë vëllojnë ato të veten, ata po. Stiqi, stiqi, ai u kom pak ma normal, u kom pak Kush? ma si na. Stiqi burr më të mirë. Ma të mirë se s'ka, Stiqi nuk ki. ka. Do me thonë, ato është lirë, stiqin e merre që Merre në për deka, në për Po, në për dosma, deka, nuk ai ta vjen, merr ai fytyrën. vjen, Tush, vjen apet ai. ngëje Ai ta ban nonën, shiret, sa po, s'kom po, ra ai. me kryn kofe qëtu me ujë se ju ul keq, ngëje nonën, se nona të mësëm për të mirë. Ti fulish pa lidhje, fol. Qëre, nona nuk ful pa lidhje kurr. Hajde. A din se një ditë unë e kam e dek, E ku do? edhe ki më mlyp. Ane, Ku do zotin. Ani ani që janë me shkimi lyp. ki më Çka? mlyp. Ka me ta pru baba ty tani një non të re që po të kallëzoj dilin mi kry ka me ta sill. E, që atëherë ti ki me morë vesh, tani kush u konë Para nona me jote në me ma dik, mira. une. A ku do? Çfarë bobe ta bje kjo? Kjo s'bje bob hiq. A e bjen zojnë e bob? Po, Na e bob, Që unë të e bi, Gunien, që si e bjen? gunien e bjen. Jo, nuk e bi gunin. Gunin e kam sa për kështu, a din kur të mes keq naj sen, ja lypin naj pore, tani ja kthejnë gjatë kohës poret. Po, Po? Ja, Halil, jo E për një ti, mesin që është e kallzoj, ti. gunia nuk është tipi jam. E ti. është tipi yti. S'është tipi jam. Ti. Amo, Më unë e mbrulon kanë tjetër më shregohen! Qa ki bre bir? E, më E besu ty të kalo gruje pa. Amo, hajt, mos unë ta kanë shëre. kisha morr, e kisha morr nashta që të farë besnik besin. Për I burr. zajft bre. Pa di pse e kisha morr, Halil. Amo, E kisha morr zajft, shkoku po, i që zajft tani nonës e më kishin bukur. bo dy shtëpiat në Ju, zi. mu. Ej. Po, po. Anite, e i zaj po një nonë si shumë e bukur, po më pëlqen. E, Tësh, se qyre ti nona... Mas pori mundesh me kqyr veten, Po, edhe që kemi çka ki pa që vetë se gru. s'ja ke nis me koj. Ja, ja, ja. Pasha zuetit, Edhe rastësisht me po vdek nona, ti non tjetër që më pru, unë e gjallë. Halil, unë për ta jap leje nëse unë e des non tjetër ti i bjen tushit. u kry. Edhe le ta rrej. Që ka është mbyti. Po. Ose po boni do lafoti, a diçka Po. ti me Ju njëherë. qes dyve. Qa? Unë dela fote mu Halila. Jo brezoj për le mos u Dyve qes. Të po, e, të s'mën më na qitë. O jo tyje. Na që tash jena tu të mojtë tyje, veç pak më çile gojën, se e të më prek në Halilin. Na që tash jena tu të mojtë tyje këtu, veç për, që për adhimësh, se mos më në dhimta, ku kush ka të kësha ka vot. He që shkë qëtë ma një çaj. Jo me çfarë çaji? Ma i më një keq. Lem, në hallet mija sa pytin. Çfarë hallës tua kiti unë s'të? Ma që thuj kanë me ardhë holla ata, kuku. Kush t'ka thonë bre? Për një me po vinë holla ata? Për një me? Dy bu. Zuj, a ke fol me naj kan ti a jo? Jo. U dulu? Jo, Apo i ka kush a? Jo. Për një me a? Jo, ty be kërkush s'më ka thonë. Po le se kë kë veç rrenë. Kë rrenë, be kë kë është rrenë. Gënjeshtari po pa. Po ça kjo bie ça të të munu? Pra merr lakmi mu e babës a? E di, e di, e di. A, që ka shumë e i e të vujt për ndarjen nga Masha? Ndarja jo Apo e do baba, po. Ishte gabim Oj ti Masha Që m'love ti Ndarja jon Erdh prej nonës tushi Tushi më i miri pi kejtve Tan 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 Qa kjo birë? Që ka të shumë birë jetu Që ja sytë me letë Kqyr zuj fokusoja sytë me letë Kqyr zuj veç kape fokusin mirë Ju kanë kuq Apo do ty baba me ti... Apo do që tash baba me bo diçka për ty? Po. Apo den? Shka do me baba, baba? Me prit një sekund. Se hala nuk e dini jo çka do me bo Halili. Tush, hajde shkë veç pak te nona. Qëre se si nona edhe si baba nuk dënë kërkush. Dash merr nuse, dash merr e dan dush. Që nëse e gjon një nuse të mirë po, ajo mën me dosht për një me, si unë në Halilin që shë këmë dosht. Ama... Të shi babit? Aaa, gëgjimi kuq! Gëgjimi kuq? Po! Kë gëgjim, se që tash i erdhë momenti me kallzu për këtë gëgjim. Kë gëgjim e ka pas katragjyshi jem. Ah. Katragjyshi tem ja ka lon baba i vetë. Ah. Po. E baba i katragjyshit e ka ditë që ka me ardhë në këtë e ka thonë lenja Halilit. Po, ha. Halilit lenja për djalë të vetin. Oh. Po. E shka konto? E pas ka pas thonë aj. Po. Aj pas ka pas thonë, masi t'i bohet djali Halilit, djali Halilit me e lon qikës vetë, se ti qikësh e me pas. A di, nëse je rrin naj gru, ti qikë. Po. Me njëherë. E që kon të vudzina? Jo vudzina. Ky gëgjim. Po. Ky t'i plotëson tri dëshira. Po, a, hajde, a ban unë Jo, një zoj. dëshirë. Se kjo nuk është për juve. Kjo është veç për djel. Po, a. Se është i kuq. Po, i kuq për qika? Ja, qi, e, për qika është ngjyra e kaltër. Po, a. Po. Gjithë, Te- te më pas kanë gëgjymat- rrejt. Te gëgjymat ndryshon. Po, a. Tushi babi. Po që si e piklu fort. O Halil, a mo të vitë sa thove që i- ja len ky qikës vet. A mo do të mi qelë që tash. Qele. Momenti i ka ardhë, po prit se një herë do të me menu, oj zuj, ti s'ki nevoj me menu, o budoll. Se ti i ki jenenet, a ki burr, Po, a ki shpi, po, kerr, jo. ani për kerr bëhet, dikur bëhet mirë edhe për neve nuk, nuk ka gajle. O Halil, unë po du diçka. He, zuj, veç jam shiri grykën se po të nin. Unë po du me pas shumë pare. Ja, se Na. këto, këto, këto. Edhe, edhe po du be Halil na veç na vet me jetu me shku tushina? dikun, Po, Oj, nonë. A të tash du ki tushin, veç e qeli këto, e thamë, zhdok ma tushin, hop, të ketë tushin shtështin. po. Po, A të a? qeli tësh? E, të- ku, a mujna me me, me nxjerr? një gjykim? Qile me bab. Far muti. A mujna me nxjerr? Tani, a mujna me nxjerr? Ja, mo? mos e në nxjerr. Pe kurra? Veç muna e mi qitë në çaj mi pi. A e zihet fryma mrena. Që se zihet, nga më tushi bobi. Ë, Çaj tushi. A pi menon në tri dëshira. Më dëshira por me po Hajde. nonën gjithmonë. A je gati? Ka dalë prej një, prej të Ti do të m'ja qel kapokin edhe mi menu. Dy menova. Edhe një menet. E zoj pro kë gëgjim është shumë do me thanë. E menova. Do me thonë këtë gëgjim tanë shqiptarët kanë pi çaj. E menova. Po, a. A mi qel, qele me dorë tone. Una? Zoj, mo Po bre, ti zoj. mu mu drejtove. E mi thotë dëshira mi qile. Qele, qele një herë. Edhe thuj që të mbirë gjykimet. Me dek baba, nona, edhe mu mu kthy qika e gunis. Qele. Qa? Hajt ta shkëm mrena. Hajt, tushi bobi. A janë i të dëshirat. Hajde, herë mrena tush e popit. A tush, kqyr nona djolt, ko... Shtyje pak. Shtyje pak ma shumë. Shtyje, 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 shtyje. Po, po blloku. Mos i lut ke, mos i mos i ke thonë me të mshel dera. O, zoti ti mshel dyert. Nese u qel. Hin mrena! Mrena! Edhe heke qatë tenxhere pishpëritit. Veç ngrehe pak ma ka qynga. Libre, libre dhe into, injoru, bre, injoru. Injoru qenin. Injoru, atë. E njëve. A ja një të dëshirat. Qa për të mërë menja të shty? Që kena me dekun e tja? Po. Po ju me zoj se kjo... Ali jam të utu. O gjykë mi qojt është e zoj, pa tash tje të, të mashtret, farë muti pak. Po a. Ka për loje, qëre, se na i kem gjykymat pak ma ndrysh. E merr, i lon gjykymat. Po. Tap edhe më maron një çaj të mirë, zi, korb. A do me thonë që ato dëshirat e tushin Po. e të mirat nëse i tham unë janë plotësuar. Është projmi Big Brother, Po. një me këqyrën Big Brother, Po, pim çaj vallai. pe qitina që u lë tushi, me dek baba, me dek nona, mu këqyr qika agonis, as njona s'bëhet hiç. Gjykymo, gjykymi çaj. E? Çau bo, çau bo! Toni e puthi Benitën. Ha? Toni e puthi Benitën. E ka puth Toni Benitën, a? Po. Jo, Po më intereson me po, e çka i kom thonë une? S'di unë veç e puthi. Puthja po. Ja, unë Halil nuk e këqyri Big Brotherin, veç hiç se këqyri, veç këqyri. Pejt që ja ka nis mu dush me zveti, Po. u fëlliq Big Po, Brother. qashtu është, Ko vallai. këqyre për zhvillime të reja. A kry po. Edhe hajde lajmëran ata. Edhe këqyre që pa pa lapinot të reja që atë. A u kry. E pas ka puth Toni Benitën. Hiç po më këqyret Halil, nuk Unë pe nuk jam, këqyri. nuk jam të i besu hiç. Unë nuk pe këqyri, ama ai lundrimi shumë i fort. I fort bre po Shumë i di qysh. fort. Lundrimi i fort, ke Eliona, Eliona qikë si kushe. Po bre. Shumë e mirë. Po bre, di qysh e pafajshme Po, gjithë, çka të bre. bëhet, e kur faj nuk ka. Di qysh kejt pi, pi hypin qof, po më kujtohet Kush i ka hyp në vetja. qof? Po mëre krejt pi hypin Ka qof. li gjok i kanë hyp në qofë, kështu e ki dojtë e fort, ha? Jo, budall, i kanë hyp demek në qof shumë presion pi bojnë A, qikës. presion, po qyre, ato është luja Po me më presion. kujtohet vetja o Halil di qysh a din qështu në shkollë mu më kanë bullizu shumë. Oh, Po, po i e kanë ti për mu Po, bullizu se- si di qysh, jeni falë lupe. po, e vërtet. Di qysh, amo, mu ketë mësusat më thëshin, na të dojna se di qysh je budallic. E, cërë thejsi ti? Po, unë i thësha faleminderit. Që është të dojtë, në të me ka respektueshme. Po, gjithë Duhet më të kanë më respektueshme. Profesorat më kanë dashur a shoqet ju valla. Shoqet Zoj. ma bajshin, te edhe pse i budallic di qysh na nuk dojna. Oh, Pa ti thësha faleminderit. ngëm se unë dasht mi jek gjygyma që të... Që që të gjygyma, Po. veç ujin jam në rend. Më shë ka kjo tjetra. Ju, ju, Pse? e mush mrena. Merri loj qëta gjygyma që të. Më Sorry. lera. Merri loj gjygyma që të. Edhe ma marrë një çaj. Që veç pak. Leti çka thë tushi se kje ke fure. A e ke kuptu. Ama gjygymin e, gjygymin e kuq. Merre gjygymin e deshe javë tushit. O, Halil, unë me thoni dëshira më plotësohet qëtash. Zoj, po po të kalzoj që gjygymi çajit është, o budall. Po, ani shë... Thuje zoj se të plotësohet, po. Ë, veç pak. Hajt budall. Po, a ju pret. Ju s'po më pëlqen që kjo dëshirë. A mo kjo s'të pret gjygymi qa qa gjyga? Ë, Po e gjeta, Mm, mm, unë edhe Halili me jetu deri në sekundin e fundit bashk edhe me jo frym unë e, Halili një sekund para meje. Do me para thonë, teje? një minut para meje, unë një minut mas Halilit. Pse budall kështu? A? O Halil me të po se kush për, kam pe përmend ti për të fundit. Kam Tani pe qa lyp. mban ti për një minut? Tani, nëse ti nuk e përmend kërkan, Desët. po, a nëse e përmend ju? Ti s'des. Ja. Ani loj gjygymat budall e marrë maj gjygym çaj. Qëtë një ujë mrena. Ka dalë bre një herë ta loj për jashtë. Qa ashtu, qëre qysh Për vizlena, pishe. jashtë. Bob, He? kumete. Qa, qa ko zhvillime të reja tushi Për bobit? mrena. Lapinot rejqa, Po, i ka qu zemra, asoj që po tamnin. ani se se ko sefte. O, o, jo po... Benito sa! Jo, bre, jo, i ka qu zemra kësaj, bre, për që po tamnin, bre. Hajtë se se ko sefte, s'ko gojle. I ka qu zemra. Ani se s'ko gojle, A Allahu është i ko. martun qaj? Kush? Po, Po, a, Po. edhe piqon zemra. në është mërë sen s'bohet. E ka dhe një djalë jashtë martesor. Hajde, ez vazhdoj ti se tyve nuk din, kur gjo, ez nuk din ti. Ez për pora, vazhdoj aran. Se të politikanët, po, që do në frizë. Vajte, o, birë bre, o, birë bre, më hongre bre, o, më hongre bre. What the? What the? Mrena! What? What? Mrena shko këshyre Big Brother atje. Hajde kështu bashkë. Këshyre që po thot Alaudini. Alaudini, na, mom janë nisë po. Këshyre ti që po thot Alaudini. Halil, këshyre nalt. Këshyre drejt. Kejt po më duket që po na këshyr dikush. Bravo, Jo, Zoj. pa. Loje dhe Muja, gjykimin thonë, tjetër. Zoj, He. djo, les vëmë i vrej që gjyky gjyky më është i qajt. A do me thonë sekreta? Po sekret të mojna se mos të den budalla që... Që e lojte qëto, merre. Loje edhe që të gjithë. Ha, brëmot! Një mi që duko ka. Një men? Hajde be se s'ko E që krytë gojme. gjujen të nëgjere. U kryj po. Sot pas këm përdor këmë shmini. Sot me mesh e kemi. O po. O, ha, bre birë, ha, bre birë! Ku, sa presionin ta jep. Ha! Këtina jena duf me alon emrin presion. Nga, Ha! e kishin një lojë. Me i qitë kom të të... Ai unë i madh, Po? edhe me mojë që që. I vështogësh. Mos ja kam pas reprizën ka këtë e kështu, pritëm se erdha mrena. Haj. Edhe bashkë. Hez bre birë! Se kam punë me non tone. Pas ke dhi që tu, po. Ke dhi ti aty. Ani haje pro. Ja. Mos e dallu izu. Keqo. Merre që gjugëm shtini merre. Je, le, le. Boba ne. Hez tushi bobit. Merre që gjugëm shtini mrena, bre tush njëherë ngëm njëherë njëtën tone. Hajde, Ali. Je, ti rrëzë. Po, po? Kam e të kallzu diçka Po Zoj, që për- që po për vinë, këtë ona? truje. Zoj, Ha. që është tash edhe që të më herët. Mos të merr vesh se a pishe që herë disponimi më një herë djalit. A pishe që po fluturon prej gëzimi. A që të më full për trujet, a? Jo bëj pak truje. Aha. Ngëm. A pishe që herë disponimi. Shko mos e çaj që t'ja dy grushta. Dy, shumë be, Ale. Ani që t'ja një. Mm, Një e gjysë. ani, Një e gjysë t'ja marru çajin e mi, po djali mos të di që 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 mos vesh për çaj. ani. Le të erdhëm, erdhëm. Ata në gjyrusi. Ju, ju, Me mos e- llak, ju se- thëjve. Ju se do të mi do të mi rrejt halo që i thuna kur t'i ndrohet gjykimit ngjyra, Ngjyra, plotësohen të plotësohen dëshira. dëshirat. E mi janë ndru të ngjyrën na do të me dek. Po, a? Hajde. Hajde shka mrena Po, aty a? të shkojone të këshyri pak A do me shumë thonë plotësohen në ëndrat, a? Po. Hajde shka mrena aty unë tani qasi thirri ta vaj një telefono. Okej. Hajde budall, hajde. Çfarë budallice më re burri gzun? Shqipi kallzesha budallës, o pi rej djolin, pi rej djolin atë menoj të i ke dhënë një dëshirë. Hajt, bitch, hajt. Golf Kash Pacifik. E, rrueshi. Ja, gjithë shka po shkoj ke me kohë vetë, më burrë, që? Ky kur e ka pos kohën, të ka knoq kokra e rrushit. Tash s'ko sen, që? U vyshk, u tha. O pasha zotin, nuk e di njeri, heq. As kam me bo, nuk po rrihet monotoni e madhe burr. U hi Big Brother gjithë kaja, kum kojt mull nonën. S'di njeri as ka ban, Halil. as ka shkon. O Halil. Ha? Halil. Loj be loj. O, fol mo të fulsha në të polë të fulsha. O Halil. Të po në tema, ha? P- Po, po, këthe mër knej. Ka mu kthy? Halil. Ka mu kthy? Hajde, hajde. Ku me, jo më se se thoj, nuk ba me shku kur të thirrin. O Halil mëre hajde. O s'ba me orë, bre, se sh- tani mos kthehen a knej kur. O budol me ka një të fol. Me ty mër? Po e qysh me mu kus për më këshyrë në se? Po kush jeti o jaran? Qysh mëre kush jam as për më njeha? O po më vjezoni të qyrë si larg. Nuk jetëm njofta? Ju. Qysh mëre si jetëm njofta o Halil? Po dil dikon, dil dikon veç të pak. Po unë kom dol, po qysh si jetëm po? Pej që knejna i ka, ha? Kuku, O, po i u bo knos, budall pasha mër kuku Zote, për u bo mue. Halil, ktheu për mas! O, s'po kuze. Halil! Oj, ju! Budol! Mos mi nuk përshmullat! Mos mi nuk pushmullat! I e thët mi kështi budol! Budalla njëherë! Ki e pa trunën njëherë! O Halil! Ha! O kuku! Qka kuku budol? Tash ish pak shkëq atje mos ngëti. Po kryron. Që del qanina. O Halil! Ha? A den ti që mu më thove për të gëgjëm? Po? Që plotësohen dëshirat? Te gygjymi koca? Po! Edhe? E tani që thove ju kom rrejt, kom ba hajgare veç për tushin. Po? Po më duket do me dole vërtet. Pse çka u bo, ej? U Halil, pa e po, qysh po kcen gjygymi, a ju kapoki gjygymit përpjet. Po kcen gjygymi përpjet, ha? Po! Haj, ma zo ma kesh për na e na shpije çudira. Pa O, shara Halil! zoten, sa nuk o Big Brother, çka o të na? O tush! A ja ka nis me livrit tapeta? Kush? Gjygymi. Ai më duket ka dol jashtë krejt. Për një me e kja. O Halil, a jetu e një. Që u bo? Pas ka dol jashtë. U dola i njeri jashtë për gjygjymit, ha? A ka dole njeri jashtë për... Ku, ku, po? Mos rani bre! Valla që është të tushi për thot. A u të kësy gjygymi, alo? Po! Merre gjygymin del jashtë! Hajde dhe ti. Që të jashtë shpisë se na në zavenin? Mos ma merr mu dorën. O s'ta merr dorën mos u tut. A më shtin mrena në gjygjym a? O nuk të shtin mrena në gjygjym, po merre gjygymin e dil shpejt jashtë. Për një Edhe me. në dolt, del në natyrë. Hajde! Hez ma shpejt. Hej, më rëzë ti sholla bëhet me plotsu, dëshira ti tham, ti plotësojnë atë troja teknike, ti bashkojnë krejt bashkë. Kadal, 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 kadal. Po qa u bo, bre? Jo, Halil, valloj, nuk jam të e dit, po të me dola i, ai për gjygjymit. Do me ju plotsu ondra këti. Pse nuk i bajshe bile O, të shumë brej dëshira nxehtë, shumë brej nxehtë, kaka. Shumë brej nxehtë. Ai normal se ku gjen nxehët. He, Halil, ku, ku, do me dola. Oj zuj. Mshele, O, mos e mshel bre se shumë i nxehtë bre, shumë bre. Po nuk po s'ki po nevojë mi mshel bre. O, Halil, dela njeri. Oj zuj. Ka vlu çoji. Po, pe di që ka vlu. Po ka Çka ka vlu? çoji ka vlu tushi babit, edhe tash presioni i vlimit të ujit nga avulli, kapoki, ka livrit. Se qyre këtu ku e kam, që nuk e kum shtringu mirë. O bom. Qyre ky lun, E që çfarë çfarë çoj ky t'ja bëmi që të dëshirat ky. Pa çfarë dëshira është hamu me do bjerë se e thot mi keni shti, me nova tha që jam të më thira, tha pe asoj dhe e tjetër. Ti tha je po del pe gjymit, thash ho, erdh që këti me E shka ku ka puna e gjymit tash? Çoj u vlu zuj, shko që të ma një çaj. Po tash ta qesë qojnë ti. Kallzon për këtë njërin këtu mrena. Po s'ka njeri oj zuj, po ja kum rrejt këtë më E të me kush e zirë. luj kë kapokin? Po o vlo oj zuj, qatë shumë që ka vlu, ka... Që ja pëshe? E që- bom, që tash, që tash isholla për i Do me thonë, bëhet e... Nona të Ha? Që tash për i me isholla nona të folë të pome. Pse, t'ja pret që budall që kome, kome të plotsu nej dëshirë shtë? Po të kum rrejt ai lop. He, mërë do apet, koj tash, ka pe gjykymin, shka që të ma i qaj. Hec, Hajde, veç ti rrit pak këtu se koj, më pa që ka dalë, djege. rrugë se i shumë i nxehtë. Ti koj tash, lio pa e thith, i e thet mi shtet. Jo pa shë zotin u tuta njerë, thash pi plotësohet këti Po lema se e kum rrejt këtë farë muti, Dëshira. këtë farë muti e veç e Jo, kum pa, rrejt. edhe ti besove. Po me zua se thash, thash, që, që rrugë e keni lodhë gjykymin tjetër ne. Jo, menova për një me mos pi plotësohet dëshira, thash që po Po, çfarë des. plotësuni? Ti bile budall nuk e jepshin ai dëshirë mas hajrit për qëto. Hajt, hajt. O, lebre po dhinë to, hajt, bujta, hajt, hajt, a, a po kona peta? Që të që kemi që tje, a po kona peta? A, tushi bomit! Bime cigaret. Ku ku ma, ma do the kombën. Dhe s'ma me gaz, dhe s'ma me gaz. Që ty, zi, ho, gjysë ti gjysën e. A, që shtë qërë, a, tushi bobit, qërë boba me gru, ti s'ki gru. A të djali noti, gjërë ka ka noki. A po pret mu martu me gjykëm, kur hiq. O ti, mos ma ban shpil me bërlluga kape? Kape jam të të thonë! E ka gju bërllugin tuk. Dhe i brendo.